Një gjë është e sigurt që deri tani ne nuk mund të themi se me inspektimin kemi bërë progresin e nevojshëm. Inspektimi mbetet një problem në gjithë mekanizmin e funksionimit të shtetit tonë, mbetet një problem në organizim, mbetet një problem në mendësi dhe mbetet një problem në hendekun midis shërbimit dhe pengimit të atyre që duhet shërbehen dhe që jo rrallë në vend se të shërbehen keq trajtohen dhe abuzohen. Kjo është e vërtetë. Megjithatë, nga ana tjetër, unë gjithmonë kam besuar dhe besoj që sistemi dhe përmirësimi i sistemit është përgjigje. Mund të ndrojmë të gjithë njerëzit, mund të sjellim njerëz edhe nga hëna, po që se sistemi nuk është i strukturuar si duhet dhe po që se drejtimi nuk është i duhur, përsëri bijem në të njëjtat situata që për fat keq i ndeshim më rrallë se më parë, por shumë shpesh për hir të vërtetës për të qenë sot në prag të antarësimit në Bashkimin Evropian. Tani, duhet të them dy fjalë për faktin që kryeinspektori vjen nga një pjesë e karrierës e cila ka qenë politike, por më parë ka qenë një protagonist në sistemin e mbarshëm të drejtësisë, ka të gjithë formimin e nevojshëm për të ndjekur këtë punë, pasi formimi juridik në të rast është shumë i rëndësishëm, por ka edhe sfidën që gjithë ato që i ka thënë Blerinës në parlament, tani bashkë me Blerinën dhe bashkë me tjerët t'i adresoj. Këtu nuk jemi vend shumë i vogël ne për të ndarë në shumë pjesë dhe kur vjen puna tek politika, ndarja është edhe natyrshme sepse jetojmë në një sistem demokratik, por kur vjen puna tek shteti, kur vjen puna tek objektivat e përbashkët, pra aq kohë sa na jepet mundësia, mirë është që të përpiqemi së bashku. Tani, kjo është në një farë mënyrë edhe një lloj sfide personale, se dhe mua nuk më ka kursyer zotëria kur kam qenë në parlament, tani ta shohim se si i bën gjërat për cilat nuk na ka lënë gjë pa thënë ne, që nuk i bënim ashtu si duhet. Dhe këtë e them me shumë sinqeritet, pas një ironi, por realisht të kalosh nga fjalët tek ose nga teoria tek praktika e punës, është njësoj si të kalosh nga poezia tek romani, është një tjetër histori komplet. Gjithsesi, disa gjëra duhet t'ia vëmë vetes detyrë dhe t'i bëjmë. Nuk bën sens që inspektoriatet mos kenë plane të punës dhe që inspektorët nga ai që e ka fushën e përgjegjësisë në mes Tiranës deri tek ai që e ka në një qytet vogël të mos kenë përpara planin e tyre të punës dhe të mos përgjigjen për planin e tyre të punës, por të dalin nga shtëpia si gjahtar që nisen në për drejtime të ndryshme për të kapur në gjë. Kjo nuk mund të jetë mënyra si funksionojnë inspektorët. Dhe aq më tepër akoma, unë besoj që ka ardhur koha që ne të mos veprojmë në nivelin e inspektimit me befasira, a thua se po kapim diversant dhe armiq në radhët e sipërmarrjes. Sipërmarrja lajmërohet, i parashtrohet programi tematik i inspektimit dhe bëhet inspektimi. Qëllimi ynë nuk është i kapim gabim. Qëllimi ynë është i ndihmojmë që të vetë korrigjohen edhe kur janë gabim.
Kështu funksionon në gjithë Europën, kështu do të funksionojë edhe këtu. Tjetra që është barë e krye-inspektorit përgjithshëm dhe e inspektoratit përgjithshëm është të racionalizojmë vizitat në dyert e biznesit. Nuk mundet dot një sipërmarrje të harxoj një kohë pa limit për lloj-lloj inspektimesh që i vinte dera. Dhe sensi i kësaj reforme shkon në këtë drejtim.